Moti i pazakon dhe me reshje të rëmbyesh me shiu do të vijoj në rajonet e provincat e Italis, ku dërëm tani në zonë e Emilia Romagna, për shkak të moti të kesh numërohen 14 viktima. Si pas medjave vendase, parashikimet e fat shkurtra nuk tregojnë shenja për mirësimit të situatës së reshjeve, pasi provincat e Bolonjës, Ferrara, Ravenna, Forli e Cesena, Rimini vijojnë të rezikohen nga përmbytjet si pasoj e vërshimit të lumenve. Mirela Berardinelle, një prej banoreve në rajonin e Emilia Romagna, rrëfen e prekur se çfarë ndodhi pas përmbytjeve. Shtëpia ime ishte atje. Kisha një apartament të vogël në katin përdhes i cili nuk është më. Është zhytur me metra e metra në ujë. Kjo është një tragjedi për mua. Banesa ime ishte atje poshtë nën tarace dhe tani nuk kam mbetur asgjë. Kjo është një katastrofë. Mbi 27.000 persona kanë arritur të evakuohen nga zonat e rrezikut, ndërsa në Ravenna dhe Bolonjë ka mungesë ushqimi dhe ujë të pishëm. Brënda pakorve, forca e ujit është ndërrua në një kurth vdekje për një 79 vjeçar, i cili si pas Corriere della Sera, është viktima e fundit e identifikuar në zonën e Romagna. Të angazhuar në mënyrë vullnetare, në Faenza banorët largonin baltën me lopat nga shtëpit e tyre, duke flakur dysheke rrobë të lagura. Si pas parashikimeve, alarmi i kush për rëshqitje dheu dhe balt, është ngritur në disa pjesë të rajonit nga Bolonja në Rimini. Toka vazhdon të lëviz në të gjithë malin e Bolonjës, kjo është gjëja më urgjente për ne tani, sigurimi i familjeve të ngujuara, lirimi i rrugëve dhe luginave, pralajmëron kryetari bashkisë së Bolonjës Matteo Lepore. Si pas medjave italiane në total janë 24 komuna të përmbytura, duke lënë pas dëme të mëdha ekonomike dhe bujqësore në disa rajone të Italisë, ku reshjet e shiut vazhduan me intensitet të rëmbyeshëm brenda 36 orëve.